Pozicioni të Ranierit në vazhdimisht është i riskuar dhe i në vështirësi. Keni parasysh që të njëjtën situatë, po themi pa dashur të jap shenja krahasimi, i kaloi edhe Pioli ke Milanit. Nëse nuk do fitonte ndeshjen në fund me Torinon, sigurt do të ishte shkarkimi i tij, paskase drejtuesit e tyre e Milanit pas fitores thanë që jo nuk kishim ndërmend ta shkarkonin me gol. Ashtu thon gjithë gjithë me Kolele. Po. Natyrisht, natyrisht. Ashtu edhe me Kolelen. Nuk do të kishte më kuptim nëse Partizani do vazhdonte të humbiste akoma, vazhdonte të humbiste akoma dhe edhe të qëndronte edhe ai në kuptimin, edhe ai në kuptimin e personalitetit, nuk besoj se do të vazhdonte, do të pranonte më të vazhdonte. Sidoqoftë, kjo është hipotetike sepse realiteti është krejt ndryshe. Partizani ka marrë 3 pikë në Ballsh, një fush shumë e vështirë, Ballsh mbylësi është një fush goxha e fortë brenda. Natyrisht që e ka rikthyer Partizanin, po themi, në luftën për titull dhe në gara të kupës e kupave të Evropës, atë që të theksuam në fillim të bisedës. Por në përgjithësi, pozicioni i trajnerit është më i goditur dhe më delikati në botën e futbollit. Edhe kolega zgjon të përjashtim në këtë rast dhe rezultatet na jepnin të drejtë mua dhe shumë kritikë në përgjithësi në maksimumin e vet opinionit sportiv dhe pjesës shtypit në Shqipëri, specialistëve të futbollit, që Kolela vërtet i kishte të urtë numëruara. Edhe njëherë un uroj që Partizani të vazhdoj këtë ritëm, të ruaj qëndrueshmërinë, sepse i bën mirë kampionatit rivaliteti i Partizanit me Tiranën, me Vllaznin, pse jo edhe me Erzenin apo me një skuadër tjetër, e forcon kampionatin shqiptar, i shton, i jep vlera kampionatit shqiptar dhe pa diskutim bukuri dhe nuk shoh asnjë gjë negative, përkundërsi vetëm gjëra pozitive, domthonë një luftë të ashpër për kush do të jetë fituesi i këtij edicioni. Okej, mbetemi pak tek kryeqyteti dhe dua të kaloj tek ajo që cilësohet nga gazetarët, nga analistët, futbollistët, kush do tjetër klasikja e futbollit shqiptar.